Debatet nisën pikërisht edhe pas audio përgjimeve të publikuara së fundmi për shefen e grupit parlamentar ku ju bëni pjesë, të lëvizjes vetëvendosja, zonjën Mimoza Kusari Lila. Po, nda kakofonia e krijuar këtë ditë, domethënë shumë gjëra kanë mbetur të paqarta. Shikoni domethënë këtë legjislatë. Çfarë është e paqartë? Ne kemi përcjell në fakt të tre momente të audio përgjimit që janë publikuar ditë pas dite dhe së fundmi në atë të video audio përgjimin e ditës së fundit, në fakt zonja përmend edhe etiketon në forma as pak të këndshme kolegët tuaj. Së pari duhet ta kemi qartë që në këtë legislaturë, është legislatura e parë në Kosovë pas vitit 2013, nga kur është themeluar lista serbe, që ne nuk kemi nevojë për votat e listës serbe. Do ne nuk kemi në koalicion me listën serbe siç kanë qenë më parë qeveritë të shkuara, ne nuk kemi nevojë për votat e deputetëve të listës serbe as për të miratuar ligjet, as për të marrë vendime, as për të zgjedhur kryeministër. Atëherë pse ka kërkuar bashkëpunimin e tyre zonja Kusari Lila? Po janë, do në isha në funksion të shpjegimit, nësë është e mundër mësë pas dërprerje, por në sistemin e Kosovës, me kushtetutën e Kosovës, ka një kategori të ligjeve që konsiderojnë me interes vital, që prekin edhe interesat e komuniteteve, pakicave, komtare, të cilat nuk mund të votohen pa votat e deputetëve të pakicës. Konsiderojnë votimi dyfisht. Do në përveç shumicës së deputetëve të kuvendit, do të edhe një votim shtesë i deputetëve të pakicave. Dhe i kemi pasur tre projekt ligje në agjendën e kuvendit të Kosovës, një për lirit fetare, një për veçeverisjen lokale dhe një tjetër për festa zyrtare, që konsiderohet si prekin interesat e pakicave kombëtare dhe ato që ndronin në agjendën e kuvendit për një kohë të gjatë. Shefja grupit parlamentar, thjesht për të mos penguar dinamike në kuvendit, ka kërkuar konfirmimin e deputetëve të listës serbe se e keni ndërmend ose jo ti votoni. Edhe pse kjo shkon kundër linjës e deklaratave të mëparshme dhe të gjithë kohës të zotit Kurti, por edhe lëvizjes vetëvendosja që nuk do të ketë një bashkëpunim me listën serbe për asnjë lloj ligji, për asnjë lloj rasti? Jo, un po flas shqip. Nuk do të thonë nuk ka asnjë bashkëpunim, nuk ka asnjë koordinim, nuk ka asnjë bashkërendim. A do të merret atëherë një mas ndaj zonjës Kusari Lila nëse ajo ka vepruar pa mbështetjen dhe pa orientimin, nuk ka përfaqësuar grupin e vetëvendosjes? Un po them çfarë ka bërë zonja Lila, ndërkohë po është kryetare drejtuese e grupit parlamentar ku u bëni pjesë e vetëvendosjes. A ka mundësi ta përfundoj domethënë përgjigjen, nëse është pamundur kështu, domethënë se keni ndërmend të bëni cilësimet përfundimtare, dakor. Por zonja Lila nuk ka bërë asgjë thjesht, ka kërkuar qëndrimin e qartë për këto tre projekt ligje të listës serbe, sepse këto tre projekt ligje nuk miratojnë dot në Kosovë pa votën e deputetëve të pakicave. Domethënë dhe ka përpjekje në një diskursi publik në Kosovë për të krijuar një imazh të tillë se kinë se vetëvendosja, sikurse dhe parti tjera po na bashkëpunohen me listën serbe e të tjerë. Nuk është e vërtetë kjo. Thjesht nuk është e vërtetë. Populli i Kosovës e di këtë fakt. Domethënë ne le të na thonë edhe opozita, edhe gazetarët, cili është vendimi që është marrë në Kosovë gjatë këtyre dy viteve e gjysë me votat e deputetëve të listës serbe. Domethënë nuk mund, prandaj është fabrikim i PDK-s që artificialisht për të veshur vendosjes një tipar që nuk e ka në përpjekje për ta barazuar me veten e saj. Këta kanë një tendencë, sepse për opinionin e Republikës së Shqipërisë, domethënë për ta